Po ndishtë një prakshtu të ceremonit të pritjes të presidentit të Turqisë, zotit Recep Tayyip Erdoğan, kam britur në presidencë, pas pak do zhvillohet takimi me presidentin Begaj, është momenti që takon pjesën e delegacionit që e pret në presidencë, është për një vizit disa orëshe, zyrtare në Tiranë, Erdoğan, dhe rreth orës 14:30 do të jetë konferenca për shtyp. Sikurse pjesa kulmore e vizitës së Erdoğan në Tiranë është edhe përurimi i xhamisë namazgjas. Kjo është atmosfera e pritjes në presidenci me pamjet jashtë, obori jashtë i presidencës. I drejtohen tani ambienteve të brëndshme, ku do të kryen fotot e rastit, e më pas do të zhvillohet takimi me zotin Begaj. Po kështu, Erdoğan do të zhvillohet takim me kryeministin e vendit, zotin Rama, zyrtarët e lartë pra, janë parashikuar si pjesë takimeve të Erdoğan në Tiranë. Do të dalë Shqipërinë pas ditën e sotme, presidenti i Turqisë, ndërkohë që këto janë orë intensive, takimesh, por edhe përurimi, si kurse përmënda i xhamisë namazgjas.